pardje ka ndodhë që një burr e ka vrarë gruën e vet, pasi është liru me u mbrojt në procedurë të rregullt, pasi ka tentuar një herë me vrarë po gruën e vet. Çu është komentant këtë rast? Fatkesish nuk është që po marim fund këtë rast në Kosovë. Është vazhdimisht ndëgjojmë lajme, është mirë që nuk ka shumë të shpesht, apo prapë se prapë kemi. Për shembull, mu këtë ditë të fundit e këto muajt e fundit më ka rastisë që me qenë shumë i angazhum, i kam dy vajzat vogla, edhe gruaja ime që është pak muaj më resën, ajo kujdeset gjatë gjithë ditës e gjatë gjithë kohës për vajzat, ndërkat që unë kam mundësin më ndaj që dalë në studio televizive, kam mundësin që t'jem i sukseshëm një jetë, edhe kjo të regon për sakrificën që e bëjnë gratë në shumë raste. Ndërkat që kjo situata tjetër, kur kemi hakmarin dhe i grave, kur kemi sjellit të tila, qoftë edhe vetëm dhunë fizik ose psichike, sepse duke që në shumë raste kjo pjesa dhunës psichike arrot, në qenë se dhe ajo është një karakterit të veçantë që ka po ashtu peshe, ka shumë probleme. Po situata brutale, gjithë dhe ditë po lezojnë vrasje, tentim përdhunime, ngacmime seksuale, dhe me thonë, qka ashtu ndodhë, pse pëndodhë kjo kështu? Veç se për te i dhunës në familje, kam një përshtype që edhe në shoqëri, përgjithësisht është një loj sociopatologi, një loj smundje shoqëris që është nëru në një dukuri thujse të zakonshme. Kjo mande i përprodhën situata kur kemi edhe eskalim të situatës deri në vrasje të një gruaje nga burri i saj që do të ujtë ishte krejtësisht e kundërta. Unë besoj e shpresoj që shumë shpejt do të mund të këndejlemi si shoqëri, e do të mund të kthehemi në një normalitet ku sigurisht nuk mund të i parandalojmë krejtësisht, po që të pak të ndhuna në familje të mos jetë e këti niveli. Unë besoj që është një shembull jashtëzakonisht i keq, është një mesazh shumë i keq që e përçojmë si shoqëri, edhe në raste të tilla, tash pavarësisht prej kandit kur unë flas si kryetar komune, si pjesë e politikës, nuk është mirë të thuhet, po unë besoj se institucionet e drejtësisë duhet të veprojnë këto raste. Pra nuk duhet të shkojmë në dënime minimale, nuk duhet të shkojmë në dënime që janë vetëm sa për të thënë që kemi mbyll një rast, por duhet të japim një shembull për mes dënimit me që rast edhe njërin prej qëllimeve të sankcioneve penale juridike e përcjellim, pra është edhe shembulli tek të tjerët që të mos përsëritin këto vepra, që të përçojnë mesazhin se kryerja këtyre veprave ka dhe pasoja serioze pas vetes.